Tenderi për unazën e re ku përfshinën kalimin të sheshir Shqiponia është përfshirë në hijet e tjera dyshimi. Tet kompani kanë marrë pjesë në garën e hapur për Ministres Infrastrukturës, duke dhënë ofertat e tyre nga 14 milion euro deri në 18 milion, por Partia Demokratike në një deklaratë të posaçme për mediat akuzon se fituesi është i paracaktuar. Edmond Spaho shprehet se qeveria ka ndryshuar rregullat e lojës duke favorizuar një kompani. Me një akt të pa precedent dhe skandalos, Edi Rama ka ndryshuar rregullat e lojës me vendim qeverie, në mënyrë që klienti i tij Sali Llari të marrë tenderin 15 milion euro për nënkalimin tek Shqiponia. Sipas një vendimi të vitit 2008, një kompani nuk mund të shpallet fituese e një tenderi nëse kanë proces kontrata publike të paralizuara në masën 70% tyre. Çdo kontratë e lidhur në kundërshtim me këtë rregull është e pavlefshme. Madje Spaho nënvizon se ndryshimi është bërë pikërisht para vlerësimit të ofertave. Pikërisht këtë rregull ka shfuqizuar Edi Rama për favorizuar në mënyrë direkte dhe të pa precedent Sali Llarin pa kohë para vlerësimit përfundimtar të ofertave. Kompania Sali Llari do të ndërtoi edhe një segment tjetër të projektit korruptiv të unazës së re, duke bërë që Edi Rama të transferojë vjedhjen e 40 milion eurove nga kompania fantazën DH Albania tek një tjetër klient i oborrit familjes së Edi Ramës. Më parë ministri Aballuku prezantoi ndryshimet në projekt duke hequr mbikalimin dhe duke propozuar një nënkalim. Pavarësisht kësaj, kosto e parashikuar nuk ka ndryshuar.